Ti rrekësh përkthimit të tekstit të Kuranit do të thotë të ndërmarrësh një punë jo vetëm të vështirë, por edhe me përgjegjësi të lartë. Personaliteti që kemi sot në studio e ka ndërmarrë këtë mision të vështirë, ndërkohë që ishte duke shërbyer si diplomat. Për brezat më të moshuar të gazetarëve ai njihet edhe për kontributin në publicistik. Pak shpresoj të shfletojmë edhe nga karriera e tij, po sidomos fokusin do t'ja kemi, nëse mund ta quaj, te kryevepra e tij te përkthimi i Kuranit. Kam derin dhe knacin ta kem në studio sot zotin Faton Osmani. Mirë se erdhe në kuadër. Mirë se u gjej. Ju pyta edhe para fillimit të kësaj bisede, pse shumë pak vëmendje në opinionin publik, në media, duket sigur bëni një jetë pak më të tërhequr tash pas pensionimit? Ju falenderoj për ftesën dhe sa i përket afirmimit mediatik. Unë për vetën time kam pas qëllimin që ta nxjerr në dritë këtë punë 12 vjeçare timen. Dhe e tëra është bërë me angazhimin tim vetjak personal. Pak a shumë kanë ndihmuar shokët e miqtë me dozime sa i përket përkthimit edhe tefsireve ose komentimeve. Pjesën tjetër edhe gjësisht edhe do të thotë edhe redakturën gjësore dhe korekturën gjitha vetë i kam bo. Edhe financiarisht vetë kam krye projektin me shpenzimet e mija. Dhe, si që thash, qëllimi ka qenë që ta nxjerr në dritë. Ta afroj të lexuesit shqiptar aqë sa mund të afrohet. Sepse me mjetet e mija materiale, tirazhi ka qenë modest, 500 kopje gjithsej. Dhe fatmirësisht, ashtu si që ka takuar Bashkësisë Islame të Kosovës, në vitin 2022, në Nëndorë, e bëri promovimin. Dhe këti përkthimi, unë mendoj që është i çmuar, Kuranit madhështor. Dhe që nuk është çudi, me qenë se ishte në Bashkësinë Islame, mediat pak shfaqen interesin. Pak a shumë i dimë arsyet pse mediat nuk janë shumë të interesuara, sepse shumë shpesh pa ndonjë arsye i frikohemi cilësimit fundamentalist. Edhe si të themi fundamentalist, me njerë i imaginojmë ose i mendojmë fundamentalistet islam. Unë pastaj nuk kam qeni interesuar në PIS TV, e kam pas një intervjisaj për këtë këti përkëtimi. As një kontakt tjetër me media nuk kam pas, as unë i kam kontaktuar ata, as ata mua, dheri sët. Me gjithat, ju keni një karjerë pri gazetari, redaktori, keni pas pozita në disa media të njohura në Kosovë, edhe duket sikur fundi-fundit publicistika ju ka gaditur edhe për këto fushat e tjera, për shembull edhe për diplomaci, edhe për edhe fundi-fundit edhe për këtë ndërmarrje që unë e quaj të jashtëzakonshme për kthimin e Kuranit. Po, padyshim, sepse publicistika të jap mundësi e para që të lexosh, të jesh më informuar, të lexosh. Po që është e vërteta, unë kam lexuar edhe si fëmi, sepse babai im ka qenë arsimtar dhe në biblioteken tonë familjare kemi pasë mbi 1200 tituj. Të gjitha jë ndjek në luftën e 99-ës. Po se do të merrem me përkthim, unë jam marrë me përkthimet të tjera, herë pas herë kështu amatoreske të quaj, po se do të merrem me përkthimin e Kuranit as që e kam imaginuar ndonjëherë. Edhe pse e kam pas lexuar në vitet e 90-ta kur 80-90 kur okupatori serb na përjashtoi nga institucionet, e pata marrë lexova përkthimin e Sherif Ahmetit aso kohë dhe herë pas herë bëjsha krahasime me Çaushevicin që ka qenë në bosnjakisht. Po për një kohë gjatë pastaj nuk jam marrë me lexime me përkthim të Kuranit. Po që erdhi momenti.
Cili është motivi ai që ju shty drejt përkthimit? Unë vitin 2009 u zgjodha, u emrova konsulli i Kosovës në Mbretërinë e Bashkuar, në Londër. Dhe në përgatitjet e mia si diplomat i karrierës, do isha të marrë me vete edhe literaturë për ta kaluar kohën, sepse unë shkoja i vetëm, pa familje. Në familje ishte një problem shëndetësor, fëmijët ishin të vegjël, kështu që domosdo isha i mërzitur dhe disha se do ta ndjej veten të mërzitur edhe më shumë, sepse në atë fillim nuk kanë qenë këto mundësi të komunikimit me Viber e me Skype, ku ta diun. Dhe ndër tjerat mora dhe libra për të lexuar. Një ditë në ato javët e fundit që isha duke u përgatitur, dola në tregun e Prishtinës që ka qenë të hibit, tash një muaj ka qenë. Ma gjatë nuk mbajt. Dhe po isha do libra i kishte qitë njëni aty për të shitë. E pyet sa i ke, thot, nëse merr nga një 2 euro copa. Nëse i merr gjitha nga 1 euro. Po e shoh një libër me kopertina pak më ngjyrë vish, një të shlyer. Dal boje, që themi ne. Po kopertina fisnike. E hapi, po e shoh, po e lexoj dhe Glorious Kur'an prej Piktallit. Me qenë se kisha lexuar Kur'anin, dhe me qenë se shkoja në një bazen, ashtu ta quaj diplomatik, si që është bazeni i Londrës, ashtu ta marrë edhe këte e lexoj herë mas herë dhe fitoj pak njohëri, duke qenë se jam musliman, po i them vetës, mund të ndodhë që takohem me të fesë njëjtë, diplomat të fesë njëjtë dhe të pyesin. Tamam. Dhe nëse s'ke njohëri bazike, thotë, mund ajo ose mund të ashtroj pyetin ose mund mos të ashtroj pyetin, po mendon thot çfarë muslimani që nga ky që elementet bazike të fesë nuk i njeh. Islamës po i di ka. Dhe një ditë prej ditës, sepse para prakisht e dija që nëse do të gjej ngushëllim në atë mërzinë time që kisha për gjendjen e re në cilën isha në Londër, ngushëllimi do të jetë leximi i Kuranit. E marrë një ditë nga Kurreshtja, po e lexoj Piktallin, marrë ma duke Piktall i botuar në hard copy 1930-ën, që ishte botimi i parë i një anglezi musliman. Dhe po e shoh me atë njohëri të anglishtes që kisha aso kohë, po e shoh që i kuptuashëm për mua. Bile në disa situata ma i kuptuashëm se sa përkthimi shqip. Ma i kapshëm. Atëherë i thash vetes, hajtë ta bëj një krahasim ato ajete që mendoj se nuk janë mirë të përkthyra, ta bëj një përpjekje, unë t'i përkthej pak ma shqip t'i bëj. Në bazë përkthimit të Piktallit. Dhe dikur më dukë se po bëj punë të kodë, sepse një jetë në tri verzione bëj vëllim shumë i madhë. Asha, pse se filloj unë për këthimin? Me që ato pak një uri që kisha nga feja islame. Dhe një kodë gjatë e kom bajtë më shefci, një miku të tim atje, i tregova, aj, sa punë e vështirë. Po thash unë, para prakisht e di që është punë e vështirë, po do të bëj përpjekje. Bile aty po i thëm, thash, e kam ndërmend me përkthyje pa lexuar tefsire, komentime. Tha, jo, mos u ngut, tha, se gabon, mundesh me gabu. Ishte praktikant ai miku? Dhe, jo, ai ka qenë hoxh, imam në Londër, edhe tash vazhdon të jetë atje. Dhe fillova unë të merrem me përkthim. Bile fillimisht s'kam pas as kompjuter, sepse ne ishim shtet i sapo formuar, diplomat e parë të karrierës,
kushtet materiale, ekonomike, nuk mund të jenë si të zonë kushtet e diplomatëve amerikanë ose cilit do shtetit fuqishëm. Dhe ati i tregova, po thash mos i tregova, as kujt, të lutem mos i tregova, sepse ishin dy arsye pse unë ngurroja tash tregoje që po merrem me për këtën. Dhe para isha diplomat i karrierës, dhe të isha mund të keq kuptoj dikush qka është puna e ti. Kënej thot jëmë diplomat, kënej merret me literaturë islame, që shumë herë ne e konsiderojmë si të ndaluar, se pak si tabu tem, ani që 95% populli jynë është musliman, po ngurrojmë pak në drejtim, jem ma me marë. Dhe fillova përkthimin dhe me vite nuk i kam treguar as familjes. Ma vonë, me shumë takt ju kam treguar, nga arsye se thesha, nëse ndodhë ndonjë fatkeqësi, ose përkeqësim shëndetësor, ose edhe vdekja, ta din bile që jo marrë me diçka. Që pak e pritën me habi, ma di edhe në familjen time. Familja ngushtë, jo. Jo e gjerë. Jo e gjerë. Vllaznit, motrat, jo se jo, po gruaja fëmijët. Dhe nga dalë, nga dalë, të e punua, erdhan për fundim, mas një rishikimi, të pak të 10 herë e kam rishikua. Të e u krahasua me mbi 30 përkthime që janë në një faqe zyrtare në internet që mund zinët, përkthime në gjuhën angleze. Ato janë përkthime të autorizuara, janë dhe të përkthyesve musliman. Me vetra përkthime të tjerve që nuk janë musliman, dhe përkthime që janë ende në proces, do të thotë nuk kanë përfunduar. Natyrisht të u krahasua dhe me përkthimin e Sherif Ahmetit, edhe të feti me Mehdiut herë pas herë, të Hasanait ma shpesh, sesa të fetiut, duhet jemi sinqert, dhe shumë herë edhe me përkthimin e Besim Korkut në bosnjakisht, dhe herë pas herë edhe me përkthimin në kroatisht të Tomislav Dretar. Aty të Tomislav Dretar kam pa që ka pas nga njëre, ka mungu ndë një ajet, kështur që nuk pa të vazhdua shumë me u krahasua me te. Dhe përveç tirash, gjatë përkthimit, për gjithë shpreje sa ma shqipe, sa ma të përshtatshme, sa ma të kompletuara, bazuar në përkthimin e anglezve, thash, autorve në gjuhën angleze, sepse unë e arabishtën edhe sot, dhe kësaj dite nuk e di. Këm bo krahasime dhe me gjuhë tjera për terma caktuar të azame edhe në rusisht, sidomos sepse kom vrej që përkthimi në rusishti i termave anglezë është shumë i pasur. Për shkak të leksikut? Për shkak të leksikut. Edhe si duket ata kanë punuar shumë vetë rust, po edhe anglezët. Dhe mas një kohë e zgjerova pak rrethin, disa miqve ju tregova, njëni ishte doktor i filozofisë islame, po e provokoj njerë, po thash një ajet, nuk më kujtu atë cilë, thash nuk më duket shumë i qartë në Shqipë. Thash me qenë se ke studiuat jem 10 vjetë, a më nësh me mdimua pak. Hajtë thë se po këqyri. Të nesër me nërë, tha, që kam këtë boti? Thash, që atë mirë atë bona, më ke lanë të natën pa fjetë. Deri në ora 3 gjuhët kam qenë. Ty u lumtua me përfjallor, rrëth fjallëve, shprejve, caktuara, sepse dihet që arabishti është shumë e pasur se sa gjuha shqipe. Disa thonë i ka 10 milion fjallë shpreje, disa thonë i ka 6 milion
disa shkojnë edhe ma tutje, mbi 15 milion thonë fjale shpreje. Pastaj edhe me një rast tjetër e një rast tjetër, dhe kur e pash se po angazhohet me tënë qenjen, pa e ditë për çka po i thanim. Atër i tregova. Thash po mos e bot madhe këtë punë se si kom tregua askujt. Ai pastaj më ka ndihmu edhe në dhe më ka dhonë kurajo që të vazhdoj për shkak të gjuhës. Dhe rishikim mas rishikimin në verzionin e fundit më lindi ideja që ta rimoj, të jap rim, të jap melodi, me qenë se në original... Tamam, nuk ka pasur edhe ashtu tradita e përkthimit në Shqip. Po të paktën... Mungon se domos rima, domon aspekti stilistik i tekstit qenë. Të paktën në këto përkthime cilat unë i kom pas për dorë, nuk ka pas. Nuk ka pas. Për pjekje tilë, nuk ka rim. Ka qenë nuk ka vështir? Simfoni. Ka qenë vështirë? Po, me ju thonë drejten, nuk e di, tash, që thonë çdo gjë vjen nga Zoti. Ne edhe të krijuar jemi nga Zoti, edhe shikimin e ndëgjimin e shisa tjera, edhe gjuhën e kemi prej Zotit. Dhe gjithsesi edhe fenë, sepse ne lindemi me fenë e Zotit. Të ngjyrosur, bile, është një ajet që thotë kush ngjyros, ma mirë se sa Allahu. Për t'ju tregua këtyne që bojnë baptizmin, se me gjithate, baptizmi është ngjyrosje faktikisht me fe, me gjithate ngjyrosja është vetëm prej Allahut edhe. Po, i hyra asaj punë që ta rimoj. Kë ka qenë stadi i fundit? I fundit. Dikun, po thëmë për 12 vjetë të pakten 10 herë e kam rishikua. Dhe i kam verzionet rishikimi një 2-3 e tjerë. Dhe unë menoj që ja kam dalë me sukses, ashtu e kanë vlerësua pas taj edhe kritiket folësit që kanë folën promovim. Edhe gjuhtari Besnik Jaha, edhe Hoxh Efendi Bajgora, edhe të tjerët. Po. Dhe deri sot prej atyre që është lexuar, është cilësuar si përkthimi më i mirë deri tash. Unë çashtu mendoj për vete, po mua s'më takon ta them atë. Sigurisht. Jeni prekupuar ndoshta më tepër në rand të parë apo e përcillni në mënyrë besnike kuptimin e ajetit? Patjetër. Kjo ka qenë baza? Sepse unë asë një moment nuk kam ikë prej thelbit, baza gjithsesi. Pak loj sintaksore, ma ka dhonë atë mundësi që të bëjë rimimin, të japë simfoni. Dhe her mas herë, me gjithse e kam përdorë Shqipën standarde, të këtu kënë kam lejua vetës që të përdorë edhe gegnishtën. Sepse që është e vërtetë, tha unë e shkollimin e kam filluar me gegnishtën. Në vitet 60-ta, atër s'ka qenë gjua standarde tek mas drejtë shkrimit 72-tës. Dhe, po thomë, kam hulumtuar shumë në fjalë originale. Duket të pasur edhe me shprehje, me shprehje më egzotike në shqipe, shqipe, që kam fillu edhe ndoshta të mos përdojnë. Dhe shpresher e kam pyet vetën, kësaj shprehje, si i ka thonë nana ime që s'ka pas shkollë, gjyshja ime, gjyshim, generatat e vjetra. Dhe nëse e kom gjithë atë shpreje, dhe e kom pas edhe fjallori e ka, sa do që nuk është shumë i pasur fjallori i gjuhës Shqipe, se plot shpreje nuk janë të futura, sidomos provincializmat e lokalizmat e që mënoj që pa drejtë janë heqë, po kuptimi ka qenë gjithmonë ai që është në ajet, në original. Të u bazuo thash në përkthimet e anglishtes dhe në përkthimet shqip që i përmenda.
Dhe veçanta e këtij përkthimi është se në tekst nuk ka asnjë komentim përveç disa fusnotave te këtu. Dhe nuk ka fjali të ndërmjeme ose gjutart e kam kuptuar që tash po e quishin fjali të ndërkallura në klapa. Për ta spjeguar një ajet pak ma mirë ose një fjali pak ma mirë. Nuk ka të tila, shumë pak. Sepse i til ka qenë edhe përkthimi piktallit. Ajo më ka shty, do të të dhe ajo ka qenë një motiv që më ka shty që edhe unë të bëj përpjekje pa fjali të ndërkallur ose të ndërmjeme të bëj përkthimin. Pakës më parë më the se kem bajtur fshet si projekt për një kohë gjatë. Cila në thelbisht arsyeja? Po, pak i përmenda dhe marët, kanë qenë shumë arsye, po të zonë më ne kam majtë fshefte dhe nga familja ime, sepse dhe aty jam frikua se nuk do të mirë kuptojnë. Ma dhe dhe familja, gruaja me fëmijët. Po, më ka bo përshtypje edhe një histori tragjike për kthyesit të parë të Biblës në gjuhën angleze, Tyndale ose Tyndale, kujt e interesoj mund ta kërkoj në Google. Ai për kur është marrë vesh se po kur e kanë marrë vesh mbreti dhe arshbishopi i Canterbury-t që ai po merret me përkthimin e Biblës në gjuhën angleze nga latinishtja. E kanë përzon nga Anglia, ka vazhduar përkthimin punën e tij diku në Gjermani, më duket, në Evropë qendrore. Dhe kanë hyrë kopjet ilegalisht, 300 kopje i kishte pasbotuar aso kohë, kanë hy ilegalisht në Angli, kure kanë marrë vesh, gjoje kanë thonë neja se po të fali me ani që ka qenë shok me mbretin edhe me arshbishopin, po nuk e kanë falë, si pas një verzioni, a është dieg në shtyl në dykun në Belgjikë. Dhe edhe ajo pak më ka shty që të mendoj mos ta bëj publike këtë punë, po pas ta i komendu edhe në Smirzit, bile është një ajet atje, është i funit, i kërkoj mbrojtje në Allahot, nga janë edhe tjerat, nga, po edhe nga Smirziu, kur është Smirzi, ajet i para fundit, jo i fundit, po, i para fundit. Dhe sepse ka asi që nga smira mundohen me të pengua. Unë pastaj kom kërkuar ndihmën para se ta botoj, ta nxjerr në dritë, ndihmën e disa që kom menduar se janë thirrur për atë punë. Dhe ju kom ofruar surët caktuara të versionit fundit që e kisha. Ka pas raste që ndonë se ka thonë, po dërgo ma e shikoj, nuk është përgjëje që fare. Asë e ka marë, asë se ka marë. Ka pas raste që kanë bo përpjekje, vëlla, kishte bo një punë e mirë, po në aspektin sintaksor, kishte shumë të lashe. Dhe, unë isha i vëdishëm, sepse një rritë e mija gjuhës, asë njerë nuk kanë qenë cekta. Nga shkaku se faktikisht baba ka qenë gjuhëtar, familje gjuhëtar është një për herë thuje kemi debatuar dhe sot debatojmë për problemet gjuhës. Dhe ka pas raste që edhe ata që i kanë thonë vetës jemi njës të anglishtes edhe të arabishtes, edhe ata kanë hezituar të thonë është fjale Allahut. Arsyetimi me dhe atër edhe sot është se është fjale Allahot, po është fjale Allahot për njerëzit. Ai nuk e ka zbrit atë fjale për ta ruajt të njerëzit, po për ta përquat të njerëzit, për ta transmituat të njerëzit, për ta kuptuat sa ma mirë fjallin e Allahot, që të cilin konform asaj qka porosit, ose qka kshilon, ose qka urdhëron Allahot. Atë pengon të dhe kë kushtimisht petku prej diplomati? Po, paka shumë dorën zemër jëmë friguën nga jo, sepse
në shoqërinë tonë mund të ndodhë, let mund të ndodhë që nëse thua po merrem me Biblën e me fe të tjera ta zonë, me hebraishtën e me që po di une, thonë, o, mirë, aferim, vazhdo, ku e mora atë guxim, atë kuraj. Nëse thua po merrem me Kuranin, me Islamin, me Muhamedin, ajë selam, thonë, as pati tjetër puna, as po kje tjetër punë. Edhe ajo ka qenë edhe e kam bajt në fshefësi sepse mua më ka dash qasja në internet. Të tash për shembull na flasim për të metat edhe të këqijat e internetit, po rallë herë flasim për të mirat e internetit. Mos të kishte qenë interneti, sigurisht kisha shumë më bërë këtë punë kolosale. Po dhe ka, jam friguar se nëse dikush e merr vesh që unë po i shfrytëzoj ato burime, për shembull faqet e internetit, edhe tefsiret, edhe përkthimet, edhe ato, dikush ta prend, ta kput qasjen edhe ti mbetesh. Se unë herë mas herë kur kam qenë i lirë, kam punuar edhe në zyre. Nuk do të ishte çudi. Po si e zgjodhe piktallin, krejt rastësisht me atë po, takimin jo, e të ndëpar? Po, që i pari, do të thotë, ne si hard copy, si liber, atë e kam pas, për këthimin e parë në anglisht, atë e kam pas. Dhe më boni për shtypje sepse ishte pa fjali që i përmena të ndërkallura. Dhe ishte i qartë, kishte gjuhë qartë. Pastaj, patra me bledhe një liber, do të thotë formë librit, për këthimin e Jusuf Ali, bile një, në një librari të jahudive. Dhe fillimisht pata me ndua, thash këj mund tjetë me naj devijim, sepse një jemi të prirun, edhe me ndua si suaj jo, mos e kanë bo pak më ndryshe, po edhe ajo është për këthimi mirë. Dhe në atë faqen që njihet, si besoj që gjithë e di në atë faqe, Muhammed Asad është në vendin e parë të përkthyesve, që unë menoj është pak politikër, sepse Muhammed Asad ose Leopold Weiss ka qenë jahudi, që e ka pranuar islamin në moshën 27 vjeqare, dhe ka përkthyer Kuranin, dhe a i ka dhonë vetës drejt, madje dhe pa klapa me komentuar nga njere. Dhe ka pas raste që disa jetë ose ne ose dy suret të ti, të përkthyra prej ti, jënë pak ma ndryshin nga piktallet dhe unë e këmarë prej ti, me shënim atje që... E, i dytë është piktallet që unë nuk e kam ditë këtë renditja aso kohë, po... Ajo ka qenë arsyja dhe kom pas do të si liber, aty pranë vetës që edhe nëse do ta kisha internetin, kom ujtë me shfrytëzuar. Veç fjalive të ndërkallura, mungojnë edhe fusnotat. E përmendëm do shtalë jo, më herët, po... Jo, ka fusnota. A ka? Ka fusnota, rrëth 50 fusnota e në, po me tekst shumë të shkurt. Bile edhe pa të mundet, po... Shqipja nuk është e pasur, sigurisht, me leksik atë sa është gjuha angleze, mirë, po... sintaksën e ka të përshtatshme, si mas te e... Por në përpjekjen time, tash, unë mund të them këte, në përpjekjen time, për të dhonë rim, për të dhonë simfoni, për të dhonë melodi, Kuranit që edhe në original është i til, mua besoj që më ka arë shumë alet dhe ja kom arrit që limit, anglishtën nuk e ka atë mundësi. Nuk është se s'jën kujtua për këthyës të anglesë për të aboni gjatë t'ilë. Nuk ka verzione me rim në gjuhën anglesë? Une nuk kam pa. Nuk kam pa. Ka të këtuk për shamull në prajete, po trajta të Shqipës janë ma të përsosura. E vura re në një shfletim krejtë kështu rasor që e patëm, që ju vëtëm versetet e shkurta, ajetet e shkurta, po edhe të gjatat. Pa. Nuk i kanë shpëtuar kushtimisht kësaj simfonisë, po, ritmit edhe rimës. Në fakt,
njeni prej lexuesve më ka thënë këtë, po unë kam qenë i vetëdijshëm, thot përveç se ke rim nga jeti në jetë, thot ke rim edhe brenda vetë ajetit. O rim të brendshme. Brendshme. Dhe është e vërtetë. Aty ku kam pas mundësi të jap rimi kam dhënë. Dhe të në kohën kam bërë përpjekje dhe kam qenë shumë i vëllëmendshëm që asnjë ajet mos jetë i paqartë. Sepse ata që e din këtë lami, e din se në Kur'an janë, që e thotë Allah, janë ajetet e qarta si kristali, kushtimisht po them, dhe tjerat nuk janë, disa përdorin alegorike, janë alegorike, do të thotë, nuk janë me kuptim të qartë. Dhe thotë me kuptimin e ty në ju kurës do të amësoni. E me kuptimin e tyne do të merren ata që donë me shkaktuar për çarjen në fe. Jo kështu po ashtu, jo kështu po ashtu. Po, pa e preokupuar vetën, cilat janë ato që janë të paqarta, unë kam bërë përpjekje dhe ja kam dalë që asnjë ajet mos jetë i paqartë në lexim, nga lexuesi shqiptar. Dhe, ndoshta s'është modesti, po, i bëj thirrje se cili, taj që e gjenë një ajet pa qartë, të pak të një kafe prej me jetë do të ketë. Kritë për fund, se ndoshta për këtë tim keni qëfar të flisë, jo vetëm për këtë, po dhe për shumë qështje tjera, nga ta që është marrë dhe është ledzuar, si është pritur nga ledzusit, ke marrë komente? Me të thonë drejten, thash, unë e kam shtypë në 500 kopje, shumicën i kam shpërnda, komente nuk kam marrë shumë. Ga disa po kam pritë që të marrë ma shumë komente, dhe në përgjësi kam vrejtë se lexuesi shqiptar, populli shqiptar pak lexon, populli shqiptar i Kosovës. Dhe që është me e keqja, pak lexojnë edhe hoxhëllartë. Nuk më ngurrej ta them këtë. Ja u kam thonë disave kështu në... Dhe njeni u bojë sinqerë, tha, i pari prej aty në tha jam unë, që lexoj pak. Bile ai u bojë dhe majë sinqerë, tha, nuk e di kur e kam lexua Kur'anin të tërsi. Interesant. Dhe lexuesi i rëndomt. Ne në përgjithësi na mungon kultura e leximit. Nuk duhet të harrojmë faktin se na jemi popull vonë i zgjuar, vonë i edukuar. Për hir të kontributit punës së madhe që ka bërë baba im, dijes post, po përmendin një fakt që lidhet me punën e tij. Anë 47-ën ka dalë mësues, është mënuar mësues me dekret, në klinë të e për Ndrenicë. Në atë kohë, si mas statistikës, nuk ka shenime të sakta, por rrëth 98% popullit shqiptar kanë qenë analfabet. Nuk kanë ditë shkrim lexim. Në 70-ën është themelua Universiteti i Prishtinës. Do të thotë vetëm 23 vjetë kohë. Qatë periudën e socializmit që dikush gjuën gure drunte, po faktet janë këto. Pa marë parasysh atë tonën e ertë, dvojtjeve që ka pësua popullin shqiptar nikosisht dhe fatkeqësisht. Dhe që ka qenë vazhdimësi e vojtjeve, e torturave, për ndjekjeve, djegjeve që kanë vazhdua me shekuj në bikët popull. Ndërsa në 74-ën apo 5-ën është themelua Akademia Shkencave. Po si do që tjetë ne jemi dvonë. Me përkëthime të azamë, 84-ën ka dalë përkëthimi Sherif Ahmetit, që janë veç 20 vjetë. Është kohë e shkurt. Bosnjak të azamë janë paranesh. Edhe kanë pas edhe mendimtarë dhe punëtorë shkencorë të kësaj lame, jenë paranesh. Me arsye ose pa arsye. Ne nuk lexojmë shumë. Për fatkeq. Tash disa thonë, po
ata që po lexojnë në internet. Po dhe ata që po lexojnë në internet, do të ishte me interes edhe sigurisht do të dishin shifra interesante nëse do të bëjnë një hulumtim prej këtyre që janë vijues në përgjami ose praktikues të fesë, prej cilve disa alarmohen, nga shoqëria jonë, disa alarmohen se mendojnë se janë mase madhe, anë fakt janë mase vogël, sepse nuk e bojnë krahasimin e tyre me numrin e përgjithshëm të popullsisë. Po edhe prej këtyre, nuk ka shumë të lexuar. Ka që marrin prej njëri tjetrit jo hadithet të pejgamberit alayhis salam, më shumë thirrën këto. Jo Kurani thot kështu, jo ashtu, kanë njerë edhe keq interpretime. Se ka raste që lexues të Kuranit nganjëherë komentimin ta zëm që e ka Sherif Ahmeti, gati gjysma e përkthimit të Sherif Ahmetit është komentim. Po dalohet çka është komentim, çka është original. Shpesh herë ngatrojnë komentimin me përmbajtjen e Kuranit. Madje edhe kjo ka qenë një prej arsyeve që edhe s'kom pas kohë, po edhe si kom hyrë komentime dhe fare, që pas të ngatrojnë lexuesi. Po komentime ka feedback ose informata prapakthyese që vinë të autorë me thonë këtu, menoj se nuk e kishe bo bashmirë, menoj se kishe mujtë ma mirë me bo si kur tishte kështu, ose kjo fjallë nuk është shumë adekuate, nuk ka shumë. Unë të rej shëndet në rëndë parë, pse jo edhe suksese ndoshta grishesh prej këti fakti vjon me një punë tjetër, me ndo një projekt, po ka që të dobishëm? Faleminderit, unë synoj edhe shpresoj, inshallah qysh më ka ndihmu Allahu dhe i këtu më ndihmon edhe tutje, që ta ribotoj së bashku me tekstin arab. Sepse më ka thonë shumë kush edhe unë ta shesh si të varfër pa tekstin arab. Tekstin original të Kuranit. Tamam. Shumë suksese, faleminderit edhe njëherë. Faleminderit për ftesën. Miqtë të nderuar, kaq kishim për këtë emision. Shpresoj të takohemi në emisionet e radhës. Faleminderit për vëmendjen.